Dashi, do të keni mundësimi aftë mira për të rritur të ardhurat uaja, në dashuri evitoni idenë se keni gjithmonë të drejtë, për ndryshe mund të komplikoni akoma më shumë raportin të uaj. Deni, do të jetë një ditë që premton shumë sidomos në aspektin afektiv, pasi partneri do t'ju bëjë një surprizë të bukur. Në ambientin e punës, një episod dargëtues do e bëjë më pak stresuese ditën e sotme. Binjakët, gjatë ditës së sotme në ambientin e punës do të përballeni me një situatë të vështirë dhe plot probleme. Aspektin afektiv do të keni mundësi të frekuentoni vende ku mund të argëtoheni. Gaforia, gjatë ditës së sotme mund të keni një problem me kolegët tuaj, por do të vazhdoni të çoni përpara idet tuaja me vendosmëri. Në dashuri do të insistoni shumë për të bindur partnerin mbi një dëshirë tuajën. Luani, në ambientin e punës, do t'ju duhet të keni kujdes mbi lëvizjet tuaja, pasi jo të gjithë mund t'ju përkrahin. Në aspektin afektiv do të mund të bëni plane për sa i përket ardhmes, për të zyrtarizuar marrëdhënien tuaj. Virgjëresha, në aspektin afektiv do të përqendroheni ta bëni sa më solid raportin tuaj. Yjet ju këshillojnë që të mos nxitoheni. Në ambientin e punës do të kaloni pengesa të shumta, duke u bazuar tek forcat tuaja. Peshorja, gjatë kësaj periudhe do të jeni mjaft reflektiv dhe do të analizoni gjithçka. Në ambientin e punës, evitoni shpërqendrimin në disa gjëra të cilat nuk janë thelbësore. Akrepi, një miku juaj do t'ju kërkojë ndjesë sot për një sjellje jo të hijshme nga ana e tij. Në ambientin e punës do të jeni në qendër të vëmendjes nga kolegët, ndaj yjet ju këshillojnë që të jeni të kujdesshëm. Shiqetari, gjatë ditës së sotme yjet do t'ju përkrahin sidomos në ambientin e punës. Pas disa takimeve interesante, do të keni mundësi të zhvilloni projekte të reja. Në aspektin afektiv, nuk duhet të tregoheni të duruar nëse dëshironi rezultate të mira. Britsjapi, në aspektin afektiv, do të jeni të bindur se do të keni të drejtë mbi një situatë delikate që do të kaloni në marrëdhënien tuaj. Në ambientin e punës, nuk duhet të besoni aparencës. Fujori, duhet evitoni të thoni gjërat egzageruara pasi dikush mund të reagojë keq. Në ambientin e punës, do të jeni gjithmonë të gatshëm të ndihmoni ata që ka nevojë. Peshqit, do të jeni mjaft të disponueshëm ndaj një familjari mbi gjithçka që do t'ju kërkojë. Në aspektin afektiv, do të jeni mjaft të ëmbël, por vendosmëri për të arritur qëllimet tuaja.